Javën e ardhshme pritet nismuna për rindërtimin e stadiumit Loro Borici të Shkodrës, i cili pritet të jetë gati për ndeshjen e tetorit, që kombëtarja kuqezi do të luajë me Serbinë. Për këtë qëllim, një grup pune i përbër nga përfaqësues të Federatës Shqiptare të Futbollit, studioja projektuese që ka fituar të drejtën dhe nga kompania që të kryej punimet, ka inspektuar ditët e fundit gjendjen aktuale të stadiumit. Sipas shefit të klubit futbollit Llaznia, Armir Grima, punimet pritet të nisin shumë shpejt. Kanë ardhur inxhinierët e studios projektuese të stadiumit, para disa ditë që kanë disa inxhinierë të firmës ndërtuese, dhe besoj që ditë vazhdim ose javë tjetër do të fillojnë paktën me çfarë thonë këta, sot mund të fillojnë punimet për rindërtimin e stadiumit. Sipas tij, ky stadium i rindërtuar është një dhuratë për qytetin. Po ata kanë me detaje komplet pjesët e tribunave. Ajo që më gëzoi paktën me çfarë ishin projekte kështu që tribuna kryesore do të ishte një tribunë bashkëkohore në nivele shumë të larta të cilësisë dhe të luksit. Dhe do ta ketë peshë Shkodra. Stadiumi i rindërtuar do të ketë një tribunë të mbuluar që do të jetë ajo qendrore ku do të ndodhen të gjitha shërbimet. Kjo tribunë do të ndërtohet e re. Kushtet që do të ofrojë do të jenë më të mira se Elbasan Arena dhe kapaciteti më i lartë. Stadiumi i Shkodrës do të presë 17,000 tifoz. Tribunat e tjera ekzistuese do të rinovohen, ndërsa do të shtohen edhe 5 më të vogla pasporte. Në të do të ketë edhe një pistë atletike dhe kostoja totale për llogaritet rreth 10 milion euro. Pak ditë më parë, Këshilli i Rregullimit të Territorit mori vendimin për të lejuar zbatimin e projektit.